nuk i preferon studiot e emisionit mëngjesit shumë apo jo? Ose të paktën s'ke qenë në Klan Kosova, është fjale? S'kam qenë, po si shtash me politikë në Serbi merën prej 6 mëngjes, edhe do kokëm shku vazhdimisht, po e kuptova që me gjitha të nëse du të në arritë po që në Balkan, emisionit e mëngjesit du të në ndalu politikën. Na kemi arritë një po që të rritikoa, sepse nuk është që trajtojmë shumë politike dhe pëse ndonjëherë nuk munde me i anashkalu, por kujdesem e sjellë sa më shumë edhe pjesë të bukura, ndoshta edhe shoqërimin mes të serbëve dhe kosovarëve shpeshherë që kemi pas edhe të ftuar këtu në studion e emisionit mëngjesit, por i drojem shumë kryeshtarë me ditë qysh është jeta në Beograd, para se me dalë me folë për dokumentarin. Po, interesant, Beogradi si qyteti ka rreth 2 milion banorë çdo ditë, edhe ma shumë që vinë, shkojnë të tjera, dhe është qytet interesant kur jeton gjatë, natyrisht për mund fillim ka qenë ma vështirë në atë kohën ende pa u shpallë pavarësia Kosovës, edhe këto kanë qenë sfida, po me kalimin e kohës besoj që kom kriju besim të shoqëria kështu përgjithsisht, edhe mendoj që njerëzit e në Serbi ka nevoj në jerë me pa në shqiptarën televizion edhe me pa një mendim ndryshe. Është stabilizu, raporti është okej, jeta jote është shumë e qetë normale, përkundër që ka pas, ndoshta ndonjëherë mund të ketë ndonjë vështirësi? Natyrisht, mendoj që me jetu nuk është vështirë aty, puna jonë nënkupton më marë gjithmonë me temat më të nxehta politike të tjera, është gjithmonë adrenalin kur ka në i protest ose kur ka pas trazira e tjera, se përpara kum raportu shumë ma shumë shqip se sa tash, edhe gjithmonë është dashtë edhe me folë aty shqip edhe me qenë gazetare. Kjo nëjëherë ka qenë e vështirë, po gjithsesi me kalimin e viteve mendoj që më bëkë shto jashtëzakonisht ekspert i çështjeve të vështira. Sa e vlen një ndryshim që ka ndodhur me kalimin e viteve, këto 16 vjet sa jeton atje, sa është vërtet një situatë ndoshta që po vjen të rregullohet dhe një raport në mes të dy shteteve? Po, jo raportet politike, sepse po ishte. Mendoj që edhe shqiptarët Kosovë dhe Serbia në lodh prej kësaj teme së politikës përgjithsisht, po të njëjtën kohë ka ndodhur në politik një retro nacionalizëm i cili është ngrit për shkak të tranzicionit gjatë, për shkak negociatave me Kosovën, po edhe për shkak se nuk ka ndodhur shumë diçka në rajon që jap shpresë që jemi të shku shumë përpara, dhe kjo është normale në procese politike, po është shqetësuese që ndoshta tensionet tash janë më të mëdha se ta zonë para 10 vjetëve kur ka qenë situatë tjetër të pakten në aspektin mediatik. Po njëkohësisht, qytetarët janë lodhë, nuk ju intereson shumë aq për Kosovën, për shembull atje, edhe mendoj që edhe këtu njerëzit janë lodhë me temën e dialogut. Definitivisht. Mirë po e lojmë politikën, sepse nuk kemi për të folur për politikë, as për dialogun me Serbisë dhe Kosovës, një dokumentar që edhe unë u bona shumë kurioze, First Time Kosovo, si lindi ideja për me realizu një dokumentar të tillë dhe si e kam pranu edhe ata që kanë arë për hirtë parë në Kosovë? Po, gjatë këtyre viteve, kom përnu shumë në projekte jashtë gazetarisë dhe kom mendu që është rëndësishme me prunë fillimisht gazetarë prej Serbisë në Kosovë, për shkak se shkryjnë për Kosovën, por nuk e din që shë duket edhe gjatë gjithë këtyre viteve, besoj që i kom prunë nja 50 gazetarë prej Serbisë në Prishtinë, edhe me shumicën prej tyre më ka ra me pa sa befasohen që ekziston diçka në Kosovë e cila nuk pritet, edhe njëkohësisht kom pas shumë pyetje edhe prej shqiptarëve, prej serbëve, qysh është atje, qysh është këto, serbët mendojnë nëherë që s'ka kur gjo këtu, më kam pyta, ka aeroport, a ka rruga, ka dhe të tjera, të tjera. Po, edhe shqiptarët në jerë, këta që jenë pak ma kunder, më pysin apo i grajnë, ala, sërbët jugës, e të tjera, kjereve. Edhe këmë dashë një përgjigjë, paka shumë krit pytjeve gjithë këtyre viteve me dy dokumentarë, se eksistën në një pjesë tjetër, ku i këmë që 5 shqiptarët Kosovës në Serbi, fillimisht me shqiptarët këmë shkum Preshev, më pas Nish, Beograd dhe Novi Sad dhe jemi këthy. E që vëtë mula e kuqe? Kanë kaluani. Që ta më në duk një pjesë këto Nishi.
Dhe ka qenë interesant. Tash, kjo pjesa me Serbin do t'a shfaqim sën kino armata prej orës 6. Fillimisht këmboj intervista me njerës cilët i kom përzgjedh në Beograd, para se më nisë shumë kohë, dhe ka elemente interesant. Për shembull, një prej tyre është që ky djali më i riu që është në grup, e ka pyet nënën e vet për shkak se prindja janë divorcuar, nëna jeton në Vjenë, edhe i ka çu mesazh, e thot në film, që çka thuti nëse djali jot shkon në Kosovë, dhe nëna vet prej informatave që i ka pas lufta në Ukrainë të tjera, e ka thirrë në telefon dhe i ka thonë ajde i këtu në Vjenë, s'ki nevojë më shku në Kosovë, se ka menduar që i kanë çu ftesë ushtria për marrë në luftë këtu. Kështu që prej dalimi, prej kësaj, deri te çka kam pa ata në Kosovë, shfaq paka shumë në dokumentare dhe mundu me lujt me këto tabut. Pjesa parë, do më thonë, fjalia parë në film, fillon me këta, të jypë në kombi, edhe kur të mbyllet dera, njëna prej protagonisteve thot, tash i drokom na shqit në Kosovë. Dhe, do më thonë, nuk ju komik, këtyne komenteve, po taman pikërisht. Edhe kanë menduar me vërtet ashtu që në Kosovë i pret ajo? E ka pas me humor, natyrisht njerëzit ju kanë dhënë këshilla e të tjera, se duket e frikshme me shku për shembull në Prishtinë, gjithmonë ka lajme që sulmohen serbët të tjera, mendojnë që s'munet me fol këto. Natyrisht që jo, po kjo së ndodhë asë në Beograd, do më thonë, e kom pasë edhe me grupin e Kosovës një pjesë ku ata thojnë kur s'ka me ndru mendime dhe tash ju ka ndodhë me taku për shamu gazetarë serb që ka raportu korekt për luftën në Kosovë dhe pak është një farloj befasije që njerëzit nuk e presin që dikush me gjitha të mendon me kokë vete, jo me kokë të qeverisë. Idro, është paraqitur ky dokumentar edhe në Beograd dhe si është splitur atje? Po, ka qenë një premier, ka qenë është një qendër alternative, po është e qytetit vjetër Beogradit, e cila është komun, para Brod e ka emrin, për mu ka qenë me rëndësi që kjo është një institucion me gjitha ta që financohet prej komunës Beogradit, pra një institucion zyrtarit cili vendos me tregu realitetin Kosovë pak më ndryshe, ka qenë rëndësishme në atë aspekt. Në është dashë në salë me shtu karrike, se s'ka pas vend, pavarësisht që s'ka qenë asë publik eventi, pjesa kryesore natyrisht ka qenë a me njoftu policinë, ajo se zakonisht kur ndodhin eventet tila në Beograd, ndodhë që të ketë protesta, po së më ka ndodhë në eventet e mija, kështu që ka kaluja është zakonisht shumë mirë, dhe ata që kanë qenë Kosovë ma heret e që kanë qenë publik, më kanë thonë që kjo ka qenë ndjenja jeme kur kom shku për herë të parë, e pjesa tjetër që s'kanë qenë kur në Kosovë kanë ardhë dhe më kanë thonë, tash mas filmi tamë për du me shku me po Kosovën. I kënë zitë në fakt më ardhë me vizitu edhe Kosovën, për shojmë që kove të fundet, po shku një, po e gjenë edhe Shqiprinë si një opcion shumë të mirë, mi ka luë dhe pushimet verore. Mutë pak të mu ka dukë shto, sepse kom po e arzakonirë shumë vetura qovë Beogradit apo qytetëve të tjera të Serbisë viteve të fundit në Shqiprinë në mos gjatë sezonit verore. Pa tjetër, përshkak se njerëzit, në më thomë, gjatë gjithë këtyre viteve, njerëzit nuk e din që Kosova ka autostratë të zonë, dhe naturisht duhet me ka luë në për Kosovë, për më shku në Shqipëri. Dhe vitin e parë kjo ka ndodhë për shkak të Covidit, se nuk pas të njerëzit ku më shku, po kanë qenë mbi 100.000 njerëz. Dhe natyrisht, kjo e ndihmon edhe Serbinë neve që njerëzit me kuptu që ekzistojnë realitete të ndryshme, jo vetëm një, edhe është shumë mirë, pse jo njerëzit duhet me qarkullu edhe shqiptar të kalojnë në për Serbi, e kom përmend dokumentar që rreth 6.000 vetura, do më thonë, kalojnë merdare në kufit Kosovë-Serbi, edhe nuk është, do më thonë, 6 milion në vit e kom fjallin, se Gabova, po, përfshirë diaspore, përfshirë njerëzit se... Edhe nga Serbia dhe nga Kosova, po vetëm nga Kosova është qërë? Pa tjetë, në dy anë, dhe ka autobusa, do më thonë, 5-6 autobus sa prej Kosovës në ditë, përveç Prishtinës, ka prej Mitrovicës, Prizrenit, Pejes e të tjera, dhe njerëzit qarkullojnë natyresht, edhe serbët vinë këto, po Kosova është ma e panjohur, dhe më thënë, për serbët, absolutisht në infrastrukturën, gjithë shka më ka ndodhë me kolege që
më ka pyt, a ka Ala Bëllica në Kosovë, për shkak se vjera asaj dikur ka jetu në Kosovë vitet, derin vitet 80, edhe mu më kujtu një moment që po ka pas kërkom qeni vogël, edhe mendova kuna kanë shku krejt ato Bëllica, e së më isha me gjithë një, mja kalzu. Që ja ku janë. Shumë sigur që linia nuk e dinas që ka janë Bëllicat. Po, jam shumë sigur. Që gjithojnë, Buffalos, po, në anglisht. Për para, po, mozzarella bëhet prej shumë shtit. Bëllicës, po, e vërtet është. Edhe ajo, se pas nga me nduka herë, se s'kemi... Po, për para, këna po, homemade mozzarella në Kosovë. Po, se këna hongër, se në duke djathi butë. Ta është një prej djatnave ma të kërkum, ma të shishëm, po besaj kështu. Kështu ka qenë reagimi kur kanë ardhë ata në Kosovë, për kundër asaj që kanë dëgju për Kosovën, që kanë mendu që ka Bëllica, që kanë di që ka autostradë, që ka kanë mendu që është Kosova? Po, shumica për i tyne që kanë vendosë më ardhë, nuk kanë mendu në diqka negativisht, po kër i kom pytë, për shamull, a keni pas para gjykime dhe tash, ka qenë që po, jo të lojt përshamu ndaj shqiptarve, se nuk shumica për i tynë nuk kanë në qëndrim nacionalist, po gjithësësi kanë pas para gjykime ndaj asaj qka kanë mendu ata se qysh duket Kosova. Problemi jam maj madhe ka qenë mi kontrolu grupin gjithkohës, përshkak se gjithshka ka qenë për ta interesante, me gjitha të mu më shdasht edhe me filmu diqka. Po, cilat lokacione ke vendos me shëtit me ta? Në Kosovë, s'pari kanë qenë në Prishtinë, kemi qenë nja 3-4 ditë në Prishtinë, prej aty këm dasht një tregu diqka tjetër që a bëhet në Kosovë dhe këm shku në Bear Sanctuary Prishtina, një tregu që është njerëzit miren me kafshte, igra dhe ka qenë pjesë interesante. Më pasja këm tregu edhe komunitetin serb në Graçanic, disa takime atje. Kemi qenë një natë tjetër në Prizren, Prizren një në fascinu, jarë zakoni shumë shumica duket në film që për ta kështu si qytet, Prizren një është highlights. Kom vendosë mësë mi qumë pej, përshka këse jëmë prej pej, se së deshta me ting botë si lokal patriot. Edhe në Mitrovicë, një prej bisedave interesante në Mitrovicë, jëmë mundu me tregu ndarjen mes jugut edhe Veriut, edhe që është funksionon Mitrovica, edhe aty, do më thonë, kritë këtë sharim, ja u bënë një peshkatari Mitrovicës që është shqiptar, fletë jashtë zakonisht bukur sërbisht, dhe fletë shumë njërzishem që është një pjesë mjaftë interesantë, do më thonë, nuk më vendosë kritë me qenë kaqë zyrtare, po është pjesë e bukur, është një pjesë me Enver Petrovcin, ku këta protagonistajt fillojnë me qa me gjitha ata prej bisejdes me Enverin që falendrej shumë, dhe ka momente që janë interesant. Po ashtu dhe në Sërbi, thash grupin i Homqu, Masuartin Preshev, se ka qenë e natyrshme. Mendoj që është interesant me i po, do t'jenë dy pjesë që të pak të një mundu, s'ka qenë shumë e letë vizualisht me arrit përshkak se ka posë dhe grupi stafi ka qenë mjafti madhë, po kemi qenë, dhe më thënë, e kemi arrit dhe ridikum, ka zxatë një 7-8 mujë krejtë procesi, kështu që shpresoj që këmë bodi qka. Si është prit në Sërbi, cilat kanë qenë reagimet në Beograd? Shumë njerës më kanë akuzu që si këmë thëmë premier, kjo ka qenë pjesa në Beograd, do të asho kur del në transmitim televizion atje. Do të dalë në televizion? Po, në televizion në Sërbi do tjetë në CNN, besoj në dy pjesë, ata kanë qenë të praneshëm, kanë bo kronika, emisione të tjera, kështu që mendoj që për njerëzve është prit mirë. Fakti që nuk umë lujtë shumë me politikanë, nuk ka politikanë dokumentarë, njerëzve ja u jepë një mundësi, është një farloj eksperimenti turistikë, turistiko-politik një farë forme, ku edhe trajtohen temat, po gjithësës edhe shien pjesë që janë interesant. Këtu përshamu këm pas të Hotel Grandi, manifesta, ku njerëzit lasin sërbish në rrugë dhe për Serbë-Sërbi është interesant, mi po ashtu këm pas të dhe në Beograd, përshamu një prej momenteve ma interesant është kjo pjesa këtu skena që sa po ishte,
E kum fitu Filipin, i cili është serbë, flet jarë zakonisht bukur Shqip, edhe nuk ju kum tregu ekipit që ai din Shqip, edhe kër është prezentu dhe ka fillu me fol Shqip, krejt grupi i Kosovës jenë step me mënyrën qysh Filipi flet Shqip, edhe kjo ka qenë, do më thonë, disa prej momenteve interesante. Ajo që e mundu gjatë krejt kohës ka qenë që këta nuk e kanë ditë se kone takojnë, ku shkojnë edhe qëfar bisejdave kanë pas me bo me njerës. Kje vendosë me befasu. Po, edhe ka qenë shtirë mi bindë edhe shqiptarët edhe sërtë mos mjau të regua gjendë në 7 ditë. Kjo ka qenë i të merë. Po është ma interesant kur nuk e din, nuk janë biseda që e më përgadit, do më thonë. Janë pra të papritura dhe janë më shumë vetja e tyne. Do të vazhdosh me tila dokumentar? Është krybë besoj first time Kosovo ose first time Serbia, po do të ketë dokumentar që keni vendosë? Pa tjetër, këmë punohë dhe në media zakonisht shumë, do ko në gjutuja jo marë shumë me dokumentar me refugjat në për Evropë, do e që vele ku punohë dhe në do platforma tjera që janë të bashkëpunimi Francë 24 edhe i disa medjave të Evropës për rendimore, këmë bo dhe audio dokumentar vitin e kalium që ka qenë një eksperiencë, se kësha pas arru pak qysh është me punu me audio, gjithsesi besoj që do t'a vazhdoj. Shumë mirë. Pëndojnë pak tek first time Kosovo, sa do të zgjasë, sa minuta është një orë? Një orë, kanë qenë 15 orë gjirime. 15 orë, këmë sa ka qenë e vështirë me imi... Shumë. Me ndohë. Nuk din që ka me prej. Êshtë ma kolaj kur bën një storje televizive 3-4 minuta e prej ndiko. Po është da shdo segment plus që është bo në tri gjuhë, do më thonë Shqip, Sërbisht dhe Anglisht. Do më thonë gjithë shka është bo trefish prej pjesës grafikave deri te audiot edhe problemi tjetër normal të ka qenë me audio përshkak se kemi pas 7-8 mikrofona njëkosisht, plus audio eksterne, e është dashtë mi kombinu, veç audio të mi mledhë dhe mu ka ndesh një mujë. Uff, shoma. Se duken ata si kur flasin studio, po me kriju në teren është pak ma... Bu, po më kopë si kletë, pak ma e vështi. Me qëka e balavashmë, sepse me të vërtet janë kjo pjesa teknike dhe në të jetu shumë sviduse, si në mos... Duket shumë pak, se e shepër një orë, po... Ka qenë punë që është dashtë më marë. Mirë, sot do tjetë premira, pra duke filluar nga ora 18 në Kino Armata, dhe a mund vi kush dënë, apo ka ftesa? Pa tjetër eventi, i hapun ka dhe ftesa, ambasada Hollandës në Prishtinë, i ka ftu disa njerëz dhe dhënë disa njerëz, dhe falenderoj shumë të dy ambasadet përshka këse më kam bështet në këtë projekt edhe qeveria hollandeze edhe besoj që do t'jitë një event ku do t'flas më pas, ko marrë njëni prej protagonistëve serb është me mu këtu në Prishtinë edhe do t'jitë në panel më pas bashkë me njërin prej protagonistëve shqiptar, kështu që do të mundohemi të asëqarojmë se si është ndjenja aty në ma shumë se sa e imi janë këtë rast. Bukur me dëgjua dhe eksperiencat e pikrisht aty në që kanë shku për herë të parë në Serbi dhe që kanë arë për herë të parë në Kosovë dhe shpresoj të takohë mison dhe... Shpresoj që do të vinë. Shpresoj që do të naftoni. Nuk po dyshoj. Nuk po dyshoj, Jidro, falim deri shumë, me siguria të do t'jemi dhe pa tjetër që edhe Klan Kosova do t'jetë për nga afer jush për të ndjekë se si po ecën kjo ngjarje dhe po ashtu edhe për panelin cili do të mbatë me njerë pas dokumentarit. Ju uroj shumë suksese dhe uroj të akomi për sëri me punë të tila, por edhe diqka pata në fond që nuk mi me u largun ka studio, pa i bodhë këtë pytja. Qfar mesaj dhe të përqot? Ju vetëm tek serbët dhe tek kosovarët, por edhe jashtë për mes këti dokumentuari. Po, du me përqu një mesaj që është e mundur me komuniku, po natyrisht nuk duhet me arru gjitha temat që i kemi, edhe vetëm një komunikemi sinqert edhe për ata dhe për neve në ndimon gjithve. Falim dirit shumë. Falim dirit ju me. Mirë, kemi një shkëputje shkurëtër dhe rikëthejmë pas pak me lojnë shpërblyse.